Kjo na bën me kuptu si familje, dhe më thonë që Serbia nuk është e interesume saj përket drejtësis, nuk është interesume që ti denoj dhe ti mbaj denimin e kriminelve të luftës për krimet që i kanë bërë në Kosovë, dhe nuk janë duke marrë seriosisht, dhe më thonë, këtë qështje. Si familje jemi shumë të shgënyjmë, të mlefosun, dhe është e papranueshme që një person lirohet për krimet luftës. Tjetra është që Sasha Sveta nuk ka dhënë asnjë indikacion që është pendu për krimet që i ka bërë.